Në një ceremoni të organizuar në Elbasan, gazetari i Euronews Albania, Thimi Samardzhiu, ka fituar çmimin gazetari i vitit. Samardzhiu është nderuar për kontributin në raportimin e drejtë për drejtë të ngjarjeve nga fronti i luftës në Gaza. Ky është çmimi i dytë që gazetari i Euronews Albania vlerësohet gjatë këtij viti dhe padyshim që ndjehet i nderuar. Ishte një surprizë për te çdo gjë, një surprizë që InfoWeb Media, Bashkia e Elbasanit, për Bashkia e Elbasanit, kjo çaj për zgjodhën mua për gazetarin e vitit. Padyshim është kjo kup, takon e kam marrë unë, ka emrin tim, padyshim ka emrin edhe të Olton Almetës, operatorit dhe kameramanit me cilin ne bashkë ishim në Izrael, dhe padyshim i takon dhe gjithë stafit Euronews, pa do ditë vështira që kemi kaluar gjithë, është një vlerësim shumë i madh. Është një vlerësim shumë i madh kur bëhet nga kolegë gazetarë. Veç gazetarit të vitit, në ceremoni u vlerësuan edhe figura dhe personazhe të njohura në shkallë vendi dhe jo vetëm. Nevila Nika u vlerësua si historiane e vitit, Kim Mehmeti u vlerësua si publicisti i vitit. Po ashtu vlerësime pati edhe për Kreshnik Ajazin dhe figurat të tjera, të cilët kanë spikatur me punën e tyre. Për mua ka qenë një befasi që më ka dhënë, realisht më ka dhënë gëzim, sepse më vjen nga Elbasani, ka qenë një vlerësim për gjithë rrugtimin që ka bërë, profesional edhe njerëzor. Ju gënjejnë ata që thonë se çmimet nuk kanë rëndësi për atë. Normalisht, ne të gjithë jemi njerëz, ne duam të jemi të respektuar, ne duam që tjerët të na vlerësojnë. Por e thash, mbi të gjitha njeriu duhet të jetojë në paqe me vetveten, duhet të bëj atë që ka jetë më së miri. Ky është një vlerësim shumë i madh, është një vlerësim që sekondë e thash në fjalën time, si ishte vetëm për mua, por edhe për institucionin që unë përfaqësoj. Vlerësimi ka një vlerë të shtuar, kur sheh që vlerësohesh nga entitete vendore, pra kur sheh dhe konstaton që puna e jote personale apo dhe institucionit që ti drejton afekton jetën, rendin dhe sigurinë e qytetarëve. Në këtë event u vlerësuan edhe figura të tjera të rëndësishme me motivacionin e parimit të vlerave në shumë drejtime.